Shumë pak kam bërë për veteranët e luftës së shteti i Kosovës. Tash me 173 jam. Shpesh herë më ka bu shmendja, së këshullët. Më largu për kësaj bote. Po, a hajtë tash në hatre fëmive. E për dërëj, më ka lodhë me shpirët e me kajtë, po, unë e dalë më lehë dhe hekra. Së më bjerë marra, për, mi të mi për me jesu gru di shka pak ma mirë. Për më qatë minutë si është kësme që më ratohen fëmija, edhe me dekë qatë për mendë. E di si këmë lënë qëta, e këmë ratu edhe vetë me hecë për kësaj botës, nuk jëmë pishmanë.